Ka një informacion të minutës së fundit, ku thuhet se në vijim të interesimit të shtuar të medjave në lidhje me deklarimin e gazetarit Artan Hoxha, për sa i përket dënave të pretenduara si deklaruara nga shteta si nën hetim në D për presidentin e Republikës së Shqipërisë të transmetuar në emisionin Opinion, sqarojmë se në deklarimet e dhëna në kuadër të procedimit të prokuroria e posaçme, shteta si nën hetim nuk ka deklaruar asnjë dhënë lidhje me presidentin e Republikës së Shqipërisë. Duke marrë shkas nga ky rast, duke mbajtur në konsiderat dhe trajtime që janë bërë deklarimeve të shtetasit në D në emisione të ndryshme televizive, ftoj media që të jenë kujdesshme, të mbajnë në konsiderat ndjeshmërinë e kësaj çështje, të respektojnë viktimat dhe familjarët e tyre si dhe faktin se çështja është në fazën e hetimit paraprak në gjykata e posaçme shkallës parë për korrupsion dhe krimin organizuar. Domethënë ky është informacioni i fundit ku shtetasi Nureddin Dumani, që është tashmë deklarata ka dhënë gjykata apo e ka dhënë këtë, kam përshtypjen e kanë nxjerrë është SPAK, është i SPAK. Po. Atëherë, edhe në rastin e parë, kur u dha lajmi se Nureddin Dumani po bashkëpunon me drejtësinë dhe Enrik Hoxhaj, SPAK-u ka bërë një deklaratë zyrtare dhe ka thonë që nuk është e vërtetë që këta dy persona janë bashkëpunëtorë të drejtësisë. Kështu që në rastin konkret, unë e kam thënë dhe mbrëmë në emision, që Nureddin Dumani, në një televizion tjetër, Nureddin Dumani dhe Enrik Hoxha dhe persona të tjerë që po bashkëpunojnë me hetimin në këtë histori, kanë dhënë shumë deklarime. Kanë dhënë deklarime të cilat janë në kuadër të procedimit nr. 75, që thot prokuroria speciale, ku sigurisht vetëm në kuadër të atij procedimi janë bashkuar 18 hetime të mëparshme, por kanë dhënë dhe deklarime të tjera që unë kanë dhënë të cilat janë regjistruar dhe që nuk janë pjesë e këtij procedimi. Dhe midis tyre ai ka përmendur, unë kam thënë jo vetëm këtë rast, unë ju referova si shembull, sepse unë thashë janë përmendur dhe 3-4 deputet tjerë. Pra nuk është përmendur vetëm rasti ku ai ka thënë që kam dieni për ngjarjen për vrasin Aleksander Nokës në zonën e Lezhës. Dhe pse kam dhënë atë shembull? E kam dhënë atë shembull për t'treguar që pse deri tani ky hetim ka patur probleme dhe SPAK-u duhet të ishte shumë kujdesshëm dhe nuk duhet kishte rritur informacioni. Dhe unë mendoj që ai informacion ka rrjedhur në media dhe të publiku qëllimisht, sepse ai informacion mbi deklarimet e tyre ka informuar personat e përfshirë në këtë histori, të cilët ka marrë masa, dhe kur u bë operacioni i famshëm Plumbi Art, ne nuk i arrestuam dot ata që duhet i arrestojnë. Së pari, së dyti. Ata kanë dhënë deklarata dhe mbi deklaratat e tyre duhet të bëhen hetime të hollësishme dhe të verifikuara. Dhe unë në këtë kuadër e kam dhënë dhe deklarim dhe gjëja që kam thënë është ai midis të tjerave, ka folur dhe për personazhe politike dhe për ngjarje politike. Të cilës gjatë javës janë referuar. Zoti Berisha ka thënë, ka folur për vrasje që ka bërë për bandat e qeverisë. Unë di shtova që ka folur për bandat e qeverive. Ma di sot edhe rastin konkret. Dhe unë kam thënë, unë nuk e besoj këtë gjë. Por ai e ka thënë. Dhe ai e ka thënë, fillimisht është regjistruar, pra me diktofon, me audio, dhe pasaj ka dhënë deklarime të zbardhur. Sigurisht që SPAK-u duhet i marrë një nga një dhe duhet i verifikoj. Sigurisht që ai është i besueshëm për ngjarjet që ka qenë vetë, jo për ngjarjet që i ka me dëgjuara, edhe pse ai mund të ketë bashkëpunuar me grupe tjera kriminale. Dhe unë kam dhënë një shpjegim të ngjarjeve që ka ndodhur në atë zonë, pra në zonën e Lezhës, kryesisht. Kam thënë që ka një person tjetër që është dëshmitar i SPAK-u dhe është në mbrojtje, po në atë zonë, që është bërë 3 herë atentat për ta vrarë me armë zjarri dhe pastaj është tentuar për të vrarë me dron, i cili është në mbrojtje aktualisht nga policia. Bashkë e kemi diskutuar, e kemi pikrisht, pra, e kemi bërë këtu, e kemi bërë këtu. Pra, edhe ai është në këtë linjë. Dhe çfarë do të themi këtë? Dhe pse e thash këtë gjë? E thash këtë gjë për t'i tërhequr vëmendjen organit hetimit, që duhet i marri me rezerva deklarimet e këtyre personave, duhet i verifikoj mirë dhe pastaj t'i japi publikut. Sepse ndryshe na vë përballë kësaj përgjegjësie. I duhet të dalë çdo javë të bëj deklaratë dhe pastaj mbas një jave nuk kërkon falje për atë që ka dalë. Tani nëse unë do t'i nxjerr se çka ka thënë ai, t'ia nxjerr SPAK-ut sot, atëherë çfarë do ndodhi? Cili nga ata duhet mbaj përgjegjësi që nga ka rrjedhur ajo dëshmi? Informacion. Po nga ka rrjedhur. Pra, gjëja që duhet bëjnë ata, gjëja që duhet bëjnë në çdo deklarim të këtij personi apo të këtij grupi personash, të cilët kanë marrë jetë njerëzish, kanë vrarë njerëz të pafajshëm, kanë vrarë nënën e viktimës tyre, që janë monstra, jo janë thjesht vrasë, por janë monstra, kanë gjymtuar bashkëshorten dhe nënën e fëmijëve të një avokati,
Pra ta e mostra. Duhet të verifikohet një nga një. Dhe nuk duhet të rëmbemi, dhe nuk duhet, me që e tha ky, po e tha ky, kjo gjë është e vërtet. Jo, s'është e vërtet. Shikos janë në lëvizje sot? Pse? Se doli emri. Po të kisha nxjerrë 3 deputetë të tjerë, do dalim prapë nesër ata. Të thonë, jo, se ka thonë ky. Po po të nxjerrë dëshminë, çfarë të thonë? Dhe që të mos ndodh kjo gjë, të mos u prishet hetimi, ata duhet të jenë shumë të kujdesshëm dhe duhet të verifikojnë çdo gjë. Sepse shisi veprojnë ku përmendet emri politikani, po ku përmendet emri qytetari, pse s'dalin me deklaratë shtypjeve? Pse nuk dalim në deklaratë shtypi dhe të thonë, po, ky emër që është përmendur në media nuk është e vërtetë, nuk e ka thonë ky person. Pse nuk veprojmë për qytetarët? Pse me dy standarde? Dhe ky ka qenë qëllimi im, për këtë fakt e kam nxjerrë dje. Them, ky person ka thënë dhe gjëra të tilla. Do ta besojmë ne Nureddin Tumanin tani se ai thotë që edhe filanin e ka vrarë filanin, ose vrasin atij e ka porositur filanin. Dhe unë këtë gjë thot, e kam marrë vesh se kam qenë në zonën e Fushkrujës dhe kam dëgjuar në zonën e Fushkrujës. Dhe ne me që thot Nureddin Tumani, dhe me që ngjarjet ku ai ka qenë direkt dhe duket në pamje në video se është i filmuar dhe janë fiks ashtu sepse s'ka nga të shkoj, se është aty i ka lënë gjurmët e gishtave, ë ka lënë gjojën, ka lënë viktimën dhe ajo s'ka ku shkoj. Po nuk mund të marrin të mërqen çdo gjë që ai e bën dhe qëllimisht, e bën dhe qëllimisht dhe e bën dhe për të përdorur politikisht. Në rastin konkret unë dyshoj që ai e bën dhe për të përfituar politikisht. Dhe ka futur thash përveç emri. Në kohën që ka ndodhur ngjarja, Meta nuk ka qenë as president, as mos gaboj. Do të ke qenë, bile se ka mbaruar mandatin si kryetar kuvendit, s'ka qenë kryetar kuvendit. Pra, nuk ka qenë thjesht një deputet, edhe s'ka qenë asgjë tjetër. Por, pse u reagua dhe shumë mirë që u reagua? Problemi është që çfarë do bëjnë me këtë hetimin, të kenë kujdes, t'i verifikojnë mirë, dhe të mos përdoret kjo në luftën politike që është aktualisht në vend. Sepse kishim 2 javë që po dëgjonim, ai implikon dhe politikën. Ai flet për politikan, Dumani. Ai flet, jo, kjo duhet verifikuar, kjo duhet parë mirë. Ku janë të përfshirë? Pse? Sepse kjo ngjarje që unë përmend atje është e pasbuluar si këto të Shkodrës. Dhe meqense ajo s'është zbuluar, aty ka ndodhur një seri vrasje të tjera. Ka ndodhur në Lezhë, ka ndodhur në Laç, ka ndodhur në Fushkruj, ka ndodhur në Shkodër. Pra, ja si na rrihen ngjarjet e tjera. Dhe reagohet vetëm për të mbrojtur imazhin, shumë mirë bën që e mbrojnë, por duhet ta mbrojnë me punë me procesin, me hetim.